Një numër i konsiderueshëm eksponentësh të krimit organizuar janë shpallur në kërkim nga policia, po ku fshihen ata kokat e krimit dhe si kanë shpëtuar organeve të drejtësisë? Për të folur rreth kësaj teme kanë kënaqësinë të kemi në studio kolegen time Sara Demushi. Sara, të përshëndes. Në radhë të parë, kush janë këta persona që kanë arritur të shpëtojnë autoriteteve policore në Shqipëri? Sa i përket personave të cilët mund të cilësohen edhe si kokat e krimit, të gjithnjë policia ka të afishuar në faqen zyrtare edhe këta persona të cilët janë më të kërkuar nga ana autoriteteve policore. Një pjesë e madhe prej tyre në fakt nuk ndodhe në vendin tonë, por pavarësisht kërkimeve që ka bërë vazhdimisht policia, ka qenë e pamundur për të bërë të mundur edhe arrestimin e tyre. Unë doja të ndalesha tek disa prej personave më të kërkuar nga autoritetet tona policore për të vijuar më pas edhe me akuzat për cilat rëndohen këto persona. Si fillim do doja të ndalesha pikërisht tek Talo Çela, i cili në fakt është një prej personave të përfshirë në vjedhjen e miliona euro në aeroportin e Rinasit, një ngjarje e cila është regjistruar pikërisht më 9 prill të vitit 2019. Ka qenë një ngjarje e bujshme në atë kohë ku në fakt policia, pavarësisht të kontrollet të vazhdueshme që vazhdon të bëjnë ndaj këtij personi, ka qenë e pamundur të bëhet arrestimi i tij. Paktën këto e tregojnë edhe aksionet që janë zhvilluar vazhdimisht në Elbasan, por jo vetëm. Ndërkohë nga ana tjetër ai dyshohet se është i përfshirë gjithashtu edhe në masakren e Bradasheshit ku viktimë mbetën 3 persona, më konkretisht Endrit Alibej, Erben Dylgjeri dhe një shtetas turk. Ndërkohë nga ana tjetër do doja të ndalesha tek një person tjetër i njohur si Jani Alia, i cili është ekzekutori i Elton Çiqës dhe ngjarja është regjistruar pikërisht në lokalin në një lokal në zonën e Ish Bllokut në Tiranë. Përplasja mes autorit dhe viktimës, pra Elton Çiqës, ka nisur pikërisht në burgun e Korydallos në Greqi. Në momentin që Elton Çiqo njihet se pikërisht Jani Alia ka qenë edhe personi i cili ka ekzekutuar shokun e tij të fëmijërisë, pasi të dy dalin nga burgu, vazhdon saga e atentateve mes njëri tjetrit dhe Elton Çiqo i ka bërë disa atentate Jani Alis, i cili ka arritur të shpëtojë këtyre atentateve dhe më pas ka qenë organizimi që ka bërë Jani Alia për të ekzekutuar Elton Çiqën. Do doja të ndalesha tashmë nëse regjia na ndihmon me një tjetër person të kërkuar, tashmë prej vitit 2022, një ndër emrat më të përfolur të botës së krimit, për cilin policia ende sot nuk ka një përgjigje, e po ashtu ende nuk dihet nëse është ekzekutuar nga armiqtë e tij apo ka qenë në një pritje që u bë nga ana e miqve të tij, është pikërisht Ervis Martinaj, i cili e theksoi që për vitin 2022 familja dhe po ashtu askush tjetër nuk ka informacion mbi vendodhjen e tij apo mbi fatin se si vijoi më pas edhe ngjarja rreth Ervis Martinajt. Sa i përket të ngjarjeve më të bujshme që kanë të bëjnë me Ervis Martinajt dhe që në fakt emri i tij filloi të njihej në media dhe të përflitej që pas vitit 2013, por ngjarjet më të bujshme janë pikërisht vrasja e bankierit Artan Santo, vrasja e Antonikës, e po ashtu edhe vrasja në Ish Bllok ku mbeti viktimë Fabiol Gaxha. Tashmë do doja të ndalesha tek një person tjetër, i njohur si kreu i bandës së Mirditës, Dritan Syziu, i cili është i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e një efektivi dhe prej vitesh, prej 24 vitesh më saktësisht, vijon të jetë në Arati, pasi kujtojmë se ka qenë pikërisht një ngjarje e vitit 2000, ku Syziu së bashku me disa persona të tjerë vendosin të grabisin disa pjesë këmbimi për makina të një parkingu pranë Ish SMT-s së Mirditës. Në këtë moment ka qenë pikërisht roja i ambienteve i cili njofton policinë mbi atë çfarë po ndodhte dhe më njëherë kanë mbërritur formë efektiv të policisë, të cilët janë kundërpërgjigjur pavarësisht se ata kanë kërkuar që të mos të tërhiqen, janë kundërpërgjigjur me armë. Madje pak kohë më parë kujtohem se në Mirditë, vetëm disa javë më parë, vëllai të Dritan Syziut është vendosur edhe një sasi eksplozivi për cilën përmes informacionit që kemi arritur të sigurojmë, ende për policinë nuk është bërë i mundur identiteti i autorëve. E qartë. Sara, kur flasim për këta persona, ti përmendej që për shembull Ervis Martinaj ka që në 2013-ën që ai është lakuar emri i tij si në botën e krimit. Jemi në 2024-ën, si ka mundësi që këta persona që ti listove i kanë shpëtuar organeve policore dhe të drejtësisë, domethënë ku çalon problemi autoriteteve tona ose si ja dalin këta që të jenë narrati për një kohë kaq të gjatë. Në fakt, duke u nisur edhe nga hetimet e fundit sa i përket operacionit
disa operacionet të bërë tashmë në kuadër të operacionit metamorfoza, është vënë re që pikërisht këta persona jo në pak raste kanë edhe mbështetjen e drejtuesve më të lartë të policisë, gjë e cila në fakt ka edhe persona të cilat tashmë janë të akuzuar dhe ndodhen në qeli për këtë arsye. Por nga ana tjetër, pikërisht këta persona, po ndërkohë kemi edhe emra të tjerë, kemi edhe dy persona të tjerë të kërkuar, më të kërkuarit nga policia që është Eldi Dizdari e po ashtu edhe Plaurent Dervisha. Eldi Dizdari është një nga bozët më të mëdhenj të drogës, i cili në fakt përveç se nga autoritetet shqiptare ai gjithashtu kërkohet edhe nga autoritetet italiane dhe një prej ngjarjeve për cilat të dyshohet në vendin tonë se është i përfshirë edhe ngjarja në ish blok ku mbeti i vrarë Fabiol Gaxha. Ndërsa Plaurent Dervishi është i shpallur në kërkim për vrasjen e biznesmenit Vajdin Lame dhe Klodian Saliu, porositës i atentatit të ish prokurorit Arjan Doj në mbikalimin e shkonzetit në vitin 2019. Të dy personat, si Dizdari, po ashtu edhe Dervishi, janë dy personat e cilat janë arrestuar më herët në Dubai, por ende nuk dihet se si ata kanë arritur që t'i shpëtojnë organeve të drejtësisë dhe më pas janë lënë të lirë. Dhe duke nisur edhe me pyetjen që më drejtove pak më herët, një pjesë e madhe e këtyre personave shfrytëzojnë pikërisht Dubain për qëndruar, ku është kthyer edhe në folen e kërkave të krimit, pasi duke qenë se vendi ynë nuk ka një marrëveshje ekstradimi, kjo gjë e bën të pamundur për vendin ton për të bërë të mundur ekstradimin e këtyre personave për të nisur më pas për të përballur me organet e drejtësisë, dhe kjo duke se është zgjidhja e tyre për t'i shpëtuar edhe drejtësisë në vendin ton. E qartë. Ndërkohë ti Sara ke përgatitur dhe disa personazhe të tjera, të cilat vazhdojnë të jenë në kërkim? Po. Pikërisht ne kemi bërë një listim të 6 personave të cilët janë më të kërkuar, padyshim nëse ka edhe të tjerë. Ka edhe shumë persona të tjerë të cilët janë të kërkuar nga ana autoriteteve policore, por që pavarësisht aksioneve të shumta që zhvillon policia si në brenda vendit, po ashtu edhe në bashkëpunimin që ka me Interpol, ka qenë e pamundur që të paktën për këta persona që ne ishim duke komunikuar së bashku, ka qenë e pamundur të bëhet edhe arrestimi i tyre të paktën deri në këto momente. E qartë, Sara, të falenderoj për këtë bisedë dhe për informacionet që ndave me ne sot.